E kaluara është një nga vlerat dhe dëshmit më të çmuara për zhvillimin e çdo qytetërimi dhe kush më shumë se Durrësi mund të krenohet me historinë e tij, teksa bashkëjeton çdo ditë me të. Qytetërimi mirëvjeçar, personazhet dhe ngjarjet përgjatë historisë së qytetit erdhën si një sintezë rrëfimi nga arkeologët Lida Miraj dhe Sajmir Shpuza në ambientet e Muzeut Arkeologjik të Durrësit, i rindërtuar historikisht mbi veten, një pjesë e mirë e trashëgimisë së pasur historiko-kulturore e këtij qyteti dërgjet ende nën tokë. Ka një veçanti Durrësi, që nga një anë është mund tjetë gjë mirë, por për në arkeologët është gjë keqe, jo dhe që mirë është që qyteti modern historikisht është ndërtuar mbi qytetin e vjetër. Tërmetet e kanë goditur historikisht Durrësin duke rrafshuar atë, por gjithnjaj është ngritur dhe ringritur mbi veten duke dëshmuar forcë dhe vitalitet që nga koha e themelimit e deri në ditët tona. Arkeologja Lida Miraj foli për monedat e përdorura dhe epsilonin arkaik që dëshmojnë zhvillimin e rëndësishëm urban të qytetit në antikitet. Durrësi ka qenë historikisht zonë sismike, që nga tërmetet është rrafshu qyteti dhe se të një po valë të në shumë. Kara tërmeti janë prish godina dhe mbi këto janë urtu godina të reja. Si datë zyrtare e themelimit të Durrësit njihet viti 627, por dëshmitë e gjetura nën tokë dhe të ekspozuara në muze, më i madhi këy në vend, e shtyn kohën e ekzistencës deri në mesin e shekullit të 7 para erës sonë. E përshkuar nga lajtmotivit të njohim të shkuarën për të dashur të ardhmen, mbrëmja në Durrës u pasua nga një koncert duo i violoncellistëve Pjetër Guralumi dhe Arben Pjetri, që përcollën me mjeshtri dhe vepra nga autor të antikitetit dhe mesjetës si Niceta e Jan Kukuzeli.